Kandidati për deputeti Partisë Socialiste për Fierin Petro Koçi, takimin e tij të radhës e ka zhvilluar me banorë simpatizant Partisë Socialiste të fshatrave Pojan dhe Havaleas. Në këtë takim ai është shoqëruar edhe nga kreu i Bashkisë së Fierit Armando Subashi e administratori i njësisë Dërmanas Dilaver Shyti. Bilancin e punëve të bëra gjatë dy mandateve të Partisë Socialiste e ka bërë kryetari i Bashkisë së Fierit Armando Subashi. Pojani është një nga 86 fshatrat e Bashkisë së Fierit që në vitin 2013, kur Partia Socialiste erdhi në pushtet, nuk gëzonte asnjë shërbim publik, nuk kishte infrastrukturë rrugore, arsimore e shëndetësore, për të mos folur për sistemin e kanaleve kulluese vaditës që ishte zhdukur tërësisht. Ai ishte një nga gjithë fshatrat shqiptarë, komunat e cilve ishin zhytur në borxhe e nuk kryenin investime. Sot jemi dëshmitar të gjithë që gjatë gjithë këtyre viteve kemi ndryshuar ndoshta pamjen e fshatrave tona dhe përgjithsisht edhe të njësive në raport me atë që mund quhet si infrastruktura rrugore. Kemi bërë një pjesë të mirë të rrugëve të shtruara me asfalt, por atje ku nuk e kemi pas mundësinë për t'i bërë me asfalt, kemi ndëryrë me rër bituminoze, duke që një aset shumë i rëndësishëm, ndofta nga të vetmit në Shqipëri që ne si bashki e kemi në zonën Sipër, pra në zonën e Kasnicës, dhe e munduar maksimalisht ta shfrytëzojmë këtë në çdo behar për të punuar, për të përmirësuar ndjeshëm gjendjen e rrugëve, qoftë në fshat, qoftë edhe në një pjesë të rrugëve të qytetit, ashtu si kurse edhe ku nuk kemi mundur me asfalt apo me rër bituminoze, jemi munduar me materiale, me inerte, me stabilizant, me çakun, për t'i mbajtë në një gjendje normale. Që nga viti 2015, kur nisi të zbatohet reforma territoriale, në Pojan dhe Havaleas janë bërë investime të shumta, fal bashkëpunimit dhe derës së hapur të qeverisë shqiptare, është shprehur kryebashkiaku Subashi. Në pak vite u zgjidh problemi infrastrukturës rrugore, shëndetësore, u zgjidh problemi më jetik për bujësinë dhe ekonominë bujqësore, ringritja e sistemit bonifikues që ishte tërësisht i dalë jashtë funksionit, për të vazhduar me ndriçimin publik për herë të parë pas disa dekadash, me shërbimin e pastrimit, transportin urban e të tjerë. Ndaj në 25 prill vota e gjithë banorëve të Pojanit dhe të Fierit duhet të shkojë për ata që punuan dhe që e duan Fierin. Në një garë si Parti Socialiste me disa parti tjera, apo jo? Nuk është se po garojmë këtu me në një parti në Amerikë, apo në Suedi, apo në Gjermani. Dhe është normale që në fundin metoda e krahasimit është ajo që na përcakton qartë azi se çfarë duhet bëjmë në 25 prill. Pra, nëse ne jemi një parti që karakterizohemi nga puna, nga shërbimi ndaj shtetit për ta përforcuar shtetin, për ta përforcuar demokracinë, për të ndërmarrë reforma historike që si kanë bërë kur dot të tjerët, përballë çfarë kemi? Kemi një çift partish, siç është PD-ja dhe LSI-ja, që në fakt në këtë histori pluralizmi kanë dëshmuar se ka qenë pjesë e krimit politik. Më tej kandidati Petro Koçi u ka bërë të njohur banorëve të Pojanit vizionin e tij qeverisës në mandatin e tretë Partisë Socialiste, bashkërenduar edhe me vizionin e qeverisë lokale, duke filluar nga vazhdimi i urbanizimit deri në zonat më periferike për balancimin, sipas Koçit, të standardeve të jetesës në fshat dhe qytet, certifikimi i tokave dhe pronave të fermerit dhe mbështetja e fermerëve me politika mbështetëse subvencionimi. Ai u ka premtuar banorëve të Pojanit se do të jetë pjesë e lobimit të fortë që investimi për rrugën e Bregdetit të nisë sa më shpejt, pasi ajo do të ketë impakt jo vetëm në turizmin bregdetar, por edhe në atë arkeologjik, kulturor në Apoloni. Ne do të mbështesim projektin sidomos të rrugës që lidh Fierin si qytet me Bregdetin dhe që ndihmon natyrisht dhe fluksin e komunikacionit që lidhet mes Fierit, mes Shqipërisë, edhe vetë Pojanit dhe Apolonis ton të bukur. Në fund, kandidati për deputet Petro Koçi u ka kërkuar banorve të Pojanit që në 25 prill të votojnë masivisht Partinë Socialiste, të votojnë qeverinë që punon për ta dhe liderin që në mënyrë ekzemplare punon për ta pa undalur.